Ejo, përshëndetit jam, unë jam Gjemalja dhe sot jemi kthyer në një video 3 në kanalin ton me lojën Call of Duty Mobile. Sot jemi në të e bo edhe një video tjetër në këtë kanal, pro me lojën Call of Duty Mobile. Nuk më kujtu djem na i loj veç me Fortnite, thasht apo i po, thasht ma mirë ti Call of Duty, pro ish një mod e re 2v2 show down random, dhe do thonë që të qëllojnë ndokët, nuk e di barsak, po kam e provu sot. Mos harini me bo like dhe subscribe, edhe tash po vazhdojmë pro me videon. Pra se mi janë fillu, mos harini bëni follow në Instagram, edhe mos harini subscribe më të bë maroshin. Kështu që djem, po vazhdojmë tash, mos tupim shumë ko. Edhe faleminderit shumë për përkrahjen e madhe që jeni të më dhënë në shtypin start. Edhe filloj me lojën, ta shohim 2v2 qysh është të na shku në këtë lojë. Edhe faleminderit shumë për përkrahjen e madhe që jeni të jap me viewsa me gjithçka në këtë kanal. Kështu që po vazhdojmë tash edhe ta shohim se ç'a qysh të kena me ja bë. Pak po fuli qysh të po nërë s'ka lidhe, vazhdojna. Okej, 2v2, unë e kështë na meqët, au gatë, se di level 28, unë e 33, këta nuk po më të regon level, apo shpesha kështë na maj fort se kjo shoki jam, se kështë na level 33, kjo 28, për në është ta është edhe kjo i fort, po së levelat sështi, sështu shkru. Kështu që, ta shkena me vazhdu, ta shohim edhe, që kena me bo, që shka me nashku që kjo loj, oke që po fillojmë. E ki këtë screen recording, që të honë ashe qaj, që mësë me nafem kur gjatë ljojë jësë. Okej. Filoj. Që mënë me këtë shokin jëmë, do tash ata nështë, mënën me që kërështë një një qëtë. Nështë një përljom i vynë në qëtina. Okej. Vështë ta bëjnë reload. Eke, qërë? Fitum, një me 0. Vazhdojna. Shumë këgënë të gjithë. Njo, qysh lash nuba, mas fal para kohë. Ndullën të dytë janë se të më kishin orë një me, një ka një, nështë ta i kisha vro. Ta shuhim. Nuk e disa ronda jënë. Dove gjosh, po vazhdojna në nëse. Qysh? 2-1, këta janë të bo planë. Qëmë përqenë, dikur shpinal, tash unë i shkoj onash. Të dy vej. Ati knina. Knina. Ati më knina. What the fuck? Si grejt. Nëse një një derë, dhjem që të më fali. Fitore, 2v2, okej. Jo fitore, po 2v2. Nëse njët një derë djemë shumë falni, po pifëry mësë kjo ka një shumë leverit, ose edhe vetë. Ha dikë, se tash pi doni pimropa, si pimropa, që ashtu pimroj. Ma letë. Po edhe ko ka mod e fort, që nëse kini qepa një mush në lojka, me vazhdu. Edhe 3-2 së më kanë po, se nështë ta më kishin vrua, 3-2 jena të vazhdu, okej, switch sides. Ta shumë na dolim këtu, ata dolin atje të venin jonë. Shtë që 3-2 e mërë, shtë këke i gjifurt. Shpesha. Shpesha.
Bravo, atë edhe një më vraj. Shka bënëm trem, aaa. Qysh bëqaj që qa shpejt edhe vajti, shka. 3-3 deri në 6 luja, edhe 3 luj do të mi fitu, qëto 3 luj do të mi fitu djemë për me mollë. Na këtë luj. Fitore, 4-3. Hajde, do të me fitu edhe që luj tash. Edhe dy luj tash do të me fitu, nëse doj me fitu këtë luj, kështu që do të më kumë pak ma të kujdes shumë edhe me marrë qëtë luj. Që kjo më do këtë arështu më njek mund, së di. Aja, jo, së më njek më. Shko shtu usilën vetë një grejzë shtu. Grejzë në loja, shtu di ka. Kater, kater, një loja ta, një loja na për fitojmë. Inshallah. Për fitojmë, edhe dy raunda i kena, okej. Ku ku me shotgun, hitz di. Do të shpejt me shtu pëse. Keq puna. Këtë që puna me sa mune. A di isha life i taj? Aaaa! Ko kjo alla ile? Këtë edhe qëto nëse na mujnë, këtë që kena punën djemë. A petë në shotgun, a ta 100% me kalosha kanë mukun. Nëse e fitojnë dhe qëlloj, këtë që shtu. Këtë që kena. Aaaa, e! S'po gjumë, pasha një zotë o djemë, pasha. Një Allah nuk o e drejtë që kjo mërë, e! Nalë të mërë, ikë. O, që që mërë kjo këto? Yes, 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 okay. I kena ndru venet. Një kje kena myt? Fitore! Yes! Okej, djemë, që kjo kje videoja pe kryqë që tu, nuk përvashdojmë asë një lojt tjetër, kështu që qyqyre bënëm fitore, mësar një like, subscribe, pak e shkurt video, 9 minuta, si jëmë su, po, njëse jëmë kombo video 9 minuta, po, jena këthua pet me qëtë me kësi video qëkurta, po, nashtë, kje video e fort, fitore me nëzje bënëm, mësar një like, subscribe, edhe prekni një notification për njën, e kon fitu MVP jam, kështu që 2v2 fitur, edhe shimi në video tjera, ose në live stream në isen, kështu që e keni peace out, shimi edhe keni tung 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 tung.